ditje. Faleminderit shumë për kohën, apo më tregon si po kalon e sonte. Shumë kënaqësi për mua, po po kalon shumë bukur. Është një mbrëmje e jashtëzakonshme që zonja Kimet i ka thirrë është bashkëpunëtore të saj, kemi zonja nga Shqipëria, nga Maqedonia, e Veriut, nga gjitha ndeku ka shqiptar që kanë ardhur me ndërua bashkëpunimin që kanë me te. Dhe mu më duket një mbrëmje shumë e bukur dhe po ndihem shumë mirë. Ne kam shumë lloje të veshjeve tradicionale. Cila ju pëlqeu më shumë nga ato veshje? Me thënë drejtën, gjitha me pëlqyën, sidomos këto që kanë, që përfaqësojnë në gjubletën, këto janë tipike shqiptare dhe mua më pëlqejnë shumë, po të gjitha veshjet ishin shumë të bukura, me ato qëndismat, të veçanta, me ato lulet që zbukuruan edhe vajzat, po edhe vajzat ishin vetë të bukura, po edhe veshjet i zbukuruan ato, më pëlqyën. Edhe për juve sonë të është për kujdesur zonja Akimete, përse keni zgjedhur pikërisht këtë veshje? Është një kombinim me gjubletën, një fustan me ngjyra kuqezi, ngjyrat e flamurit, sepse është jemi në muajin e shejt të kombit tonë, është nëntori. Dhe mua më pëlqeu kjo dhe e vesha dhe po më duket se po më pëlqej të gjithë. Tek festat e nëntorit, a keni planifikuar ndonjë koncert apo ndonjë këngë për këto festa? Po, jam mjaft e angazhuar edhe me këngë dhe me koncerte dhe fal Zotit që i kam adhuruesit gjithandej dhe me thrasin dhe unë e gatshme që të përgjigjem që të këndoj këngët më të bukura që unë di. Nuk po e zgjati më shumë. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe kënaqësi që sonte. Faleminderit edhe juve. Gjithë të mira. Përshëndetje, faleminderit shumë për kohën, si po kaloni sonte? Faleminderit, po kalona shumë mirë. Më tregon cila nga veshjet ju pëlqeu më shumë nga ato që i pam? Kret veshjet janë të mira, sidomos nga durt e harta të zonës Kimet. Kret veshjet nuk është një ana specifik që më ka merë, kret nga më bërqy gjitha. Po besoj që sonte është për kujdesur zonja Akimete për veshjen tuaj. Pse keni përgjith pikërisht këtë veshje? A ka ndonjë arsye? Më pëlqej shumë edhe do është me vesh për tetën Kimet, për respekt të anë, se përshë edhe vetë puna sa e bukur është. Besoj, po të pëlqen edhe ty. Po, e gjitha pundore, po vrejt, kjo shumë mirë. Jo me treguat pak me parë që i keni regullu të gjitha vajzat. Sa ku ju mori me i regullu të gjitha vajzat, si unë ditë në ato moment, apo në tregon pak ma shumë? Vajzat kanë shumë të mira, regullum shumë shpejt. Do me thonë, prej studio jetës janë të regullu me të gjitha vajzat. Edhe ka isë shumë mirë, s'kom pas problem, do me thonë, kanë shkëllqyt shqipat edhe jo. Unë s'po të marrë ma shumë ko, po shpresoj që po kënaqet ne edhe ju, faleminderit shumë për kohën përse. Faleminderit edhe juve shumë, e zonës Kimet i urona edhe 100, me gjitha të mira. Përshëndetje zonja Kimet, si po kaloni sonte? Mirë shumë, ka jetë shumë mirë, ka qenë për mrekulli, një satirë në kanarë kretë, jam shumë e kënaqshme për këtë ditë. Sa ku ju morën të gjitha ato përgatitje, të gjitha ato veshje, as të mrekullueshme? Jo, unë po punoj që 40 vjetë dhe veshje kam mjaft. Po kjo ishte një pjesë e veshjeve të mia, për ndryshe çdo sen ka qenë rregull dhe shumë jam e kënaqur. I falenderoj gjithë njerëzve që më kanë përkrahur që ku marrën këtë ditë. Pa përkrahjen e tyre zot të isha këtu. Ju sonte festoni edhe 60 vjetorin e lindjes, si po ndjeni në këto momente me ato befasia që i patën? Drejtën me thonë, une po nina shumë e reje, edhe kur mi cekët sot 60 vjetë fata qimë, se nësi 14 në doget, se ka malak kapacitet me punu, edhe uroj të kemë të shëndet, se dhe të punoj për vajzët tonët pakten të kemë një tradit në doat. Apo më tregën se si e gjenë formullën me qenë ka qeri? Formullën është puna natë dhe ditë të keshë pakës dritë. Edhe kur punon njeri, atë e ndihet shumë i mirë. Se tu i punua dhe rinohet, se puna nuk e plak njerin. Përshëndetje Gresa, si po kaloni sonte, si ju duk organizime? Përshëndetje dhe për juve, mu duk shumë mirë, kalova shumë mirë, si gjithë monte të Djakimet. I pom të gjithë ato fustane, ato veshjes, cila ju pëlqeu më shumë nga ato? Unë jam fanse e kombinimit.
lidhe me pak ma moderne, me tradicionalet, që për ato dhe shuhet zonja Kimet. Disa fustana, një fustani kuqe dhe kompoz vesh, edhe një tjetër, për ta shpëti që pja tregu. Son të pobesoj që zonja Kimet është për kujdesur edhe për ju. Pse keni përzgjedhur pikërisht këtë fustan, këtë veshje? Po, jo mundu si gjithmonë me kombinu pak stilin tim, pak zonjës Kimet edhe solën për fustan. Po e marr pak kohën me pyetje edhe për këngët, për jetën anaj, a kemi ndonjë projekt të ri në këtë kohë? Po jam duke punu për Kontreja, për festat të fundvitit tash që veç dalin, edhe mandej edhe një me videoklip, jam, po punoj. Në një koncert a kemi për festat e nëntorit? Po, ka plot, tash veç çdo javë kemi fillu. Kom fillu edhe ma herët, po tash kemi vazhdim. Urojmë shumë suksese, juve faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë edhe juve suksese, po ju ndjekim shumë. Gracias.